Po e popli ta të shuq, po bulloj poplin, pri shu shpijat popli, thot, që bulloj që t'hikin gjithë ja shtetit, thot, edhe që t'i kenë nën kontrol, që t'i kontroloj, për ne o zote drama, o shoke drama, nuk kemi për t'hik, as unë, as njerëzit tonë, as lagja jonë, as gjithë, tu do rrim, Shqipëri, do t'jemi kuna te, deri në vdekë, do jemi, se s'ka opozit që t'jetë kuna te, se opozita ka vdekë, ka maru, është bo për afmet, opozita, s'ka opozit. S'ke pa ne hema si vend botës, opozita mos përka qytetarët me këtë loj gjeni që jemi ne, me këtë loj katastrofe. Vitit 2022, a e kuptoni që apë nëllë Shqipëri, më o Shqiptar, o pri shpia Markut e vleze, më ta Markut nuk ka problem. U rafshur shpite mija, mos heci për shpite mija të shi. Hajdi që ti qomi si popull, ti bëjmë revolucion, jo protest, jo blokim rrugë, revolucion. Ju të di që thot revolucion, ju shifi që bëhat në Francë, një patrëtësi me nëllë, di që të flak Francë, më shifi në Gjemani, shifi në Belgjikë që policia ju bashku për të stuseve. Po policia ta mëmë, policia pa partija ta, sa ta sen policia partijak. Po se këtu këne të vinë në sulmojnë, po shtu këtë në sulmojnë, në vitet 2022 më kemi dalë për shpimë, nuk kemi e garzat për partijakë. Si mund të në thojnë ne, e në vilje e më to, këto jenë djata, jenë të majtë, na e bëjnë një pëtiri politike. Lidhe këmë politike, në 7 shpia më në hava, pasën lidhe politikën. Mi shpisë të ime, po gjithë fisë ime, njëzë dhe mi, në ka shkri, në ka shkri mërë. Se dje dje ku ishë në halë legeni, se oj legen. Se dje dje ku ishë në halë, shko shë mra, po në gjithë Shqipërimi, gjithë fisën tim, mi thyrë shë nga Italia, Gjermania, hajde sa o gjinaf, hajde sa o gjinaf, se në tërë për binë, që kanë dalë për balë, dhe isha meta fëtës nana, hajde sa gjinaf, thotë në nanimi, shko i ka mra, po, e më bëjnë nanë, më nanë, këmë shove, ke i legen më nanë, në nashka tra jetën, falenderit.